e liga gjunjëzohet para të mirës. Tregohet se një tregtar i këshillon të punëtorët e vetë që klientëve të tregon të se çfarë defekti ka produkti. Një ditë në dyqan, kur nuk gjendi i pronari i dyqanit aty, erdi një hebre dhe punëtori në vetë tha: "E po ky është një çifot dhe nuk kam sepse ti tregoj se çfarë defekti ka ky produkt." Ai dëshironte të blinte një rrobë dhe i pagoi 3000 dirhem. Dhe sigurisht, pra shitësi i amori 3000 dirhem duke mos i treguar se çfarë defekti ka rroba. Ai u nis për në rrugën e vet, për në karavanin e vet, për të larguar nga vendi ku ishte. Me të kthyer pronari, pa që mungonte rroba e cila ishte me defekt dhe pyeti: "Ku është rroba?" Ai ia ktheu duke thënë se këtë i kishte marrë kështu një hebre dhe normalisht duke mos i treguar se kishte defekt. Ndërkaq ai u revoltua më një herë, pra pronari nuk i erdhi mirë që ky ishte bërë një vepër të tillë dhe më një herë reagoi duke thënë: "Më tregoj nga shkoi ai." Pronari pasi mori 3000 dirhemët i vu pas që ta gjente hebreun i cili kishte bler rrobën. Kështu pas 3 ditësh ai e gjeti atë duke i thënë: "O filan, në filan dyqanin ke bler filan rrobën, por dëshiroj të tregoj që kjo ka një defekt. Urdhëro merri dirhemët dhe ma kthe rrobën." Ai buzëqeshi dhe i tha: "E po shiko se edhe këto 3000 dirhemët që ti kam dhënë janë falso, kështu që nuk ka problem." Dhe hebreu më pas vazhdoi duke i thënë: "Po më thua, jam shumë kurioz të di pse e bëre gjithë këtë rrugë të gjatë që të më gjesh dhe të më kthesh këto." Ai ia ktheu duke i thënë: "Është besimi im, ai i cili më urdhëron që ta bëj këtë." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më ka porositur duke më thënë: "Nuk është prej nesh ai që mashtron." Dhe pas ju pajtuan që të dy, në fund hebreu e ndali dhe i tha: "Vetëm pak, vetëm pak." Dëshiroj të jap një myshde dhe filloj të thot shahadetin, duke ja bërë me dija ti se tashmë ishte këthyre në besimin e këti pronarit të dyqanit që e kishte bërë këtë vepër madhështore. Të respektosh regullat dhe moralet e fesë islame është mënyra më e mirë për të treguar madhështin dhe vërtetësin e saj. Amaneti është një vlerë e cila duhet respektuar edhe me muslimanet edhe me jo muslimanet. Nuk është prej nesh, ai që mashtronë.